Horoskopi ditor, data 31 maj 2024, ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në kanalin tonë YouTube në Publial duke bërë subscribe për të ndikur të parë zhvillimet astrologjike dhe kuriozitetet. E nisim me shenjën e parazodiakalit Dashi. Nuk do t'jeni në ditën më të mirë gjatë të ditës së sotme, por do t'keni ende mundësi për të pritur personin e duhur dhe financat përgjithsisht do t'jenë të mira falë mënyrës shumë të mirë të menaxhimit parave. Demi, nuk do t'jeni në humorin e duhur dhe do t'keni durimin për të kërkuar personin ideal. Financat do t'jenë goxha të mira dhe nuk pritet ndonjë problem apo vështirësi në këtë sektor. Binjakët, sot nuk do të gjeni personin e duhur dhe nuk do ndryshoni dot statusin. Megjithëse ndjeni veten shumë të lodhur, klima yjore për sektorin e financave do të jetë e dyzuar. Vjoj me Megafortën. Do t'jeni gati për të bërë gjithçka vetëm për të filluar një lidhje. Vetmia ju ka ardhur në majë të hundës për ju që jeni beqar. Buxhetin do e menaxhoni më shumë me kujdes dhe nuk do të keni vështirësi. Luani, do të takoni disa persona interesante dhe do të filloni punë me histori dashurie pasionante. Yje do të mbështesin mjaft në planin financiar dhe do të bëheni gati për gjendjen atë cilën ndodheni. Pa u mbërkohë vjen me shenjën tjetër zodiakale që është Virgjëresha. Do të keni mundësi për aventura kalimtare dhe asgjë më tepër se kaq, do të jeni stabilizuar me financat dhe duhet të mundoheni më shumë. Jo çdo gjë është aq e lehtë sa duket dhe nëse duhet, duhet kërkoni më shumë ndihmë. Peshorja, do bëni çmos të filloni një lidhje të re këto kohë nëse jeni beqar, vetmia ka bërë që të jetë e padurueshme për ju, ndërsa me sektorin financiar do të bëni më shumë kujdes, mos e teproni me shpenzimet. Akrepi, do t'jeni më të vendosur se kur të filloni një histori dashurie, jeni një shenjë shumë pasionante dhe duhet një person që t'ju kënaqë seksualisht. Të ardhurat duhet menaxhuar me shumë kujdes për mos patur vështirësi. Shigjetari, do të fiksojni pas dikujt dhe nuk do t'ishtë një dorë deri sa t'ja dilin banë. Financat do t'jenë të stabilizuar dhe të qëndrueshme dhe nuk do të keni probleme. Briciapi, Venusi do të cilë fat për beqarët, financat nuk do t'jenë me vështirësin më të vogël, do t'a keni që farduloj hapi të nevojshëm për të esur dhe për të integruar dhe për të hedhur hapat të dur për të patur sukses në botën tuaj profesionale. Ujori, do të keni një ditë normale gjatë 31-shit, sepse as takime nuk do të mungojnë, por as lidhjet e dashurisë nuk do të mund të fillojnë. Ende duhet të prisni. E 12-a zodiakale Peshqit. Nuk duhet pranoni çfarë do lloj ftese për të qenë i sigurt për persona të cilët nuk mund t'ju bëjnë keq. Në planin financiar do të kryeni transaksione të rëndësishme dhe gjendja do të jetë deri diku e stabilizuar.